Edhe pse ndryshe nga gjithë të tjerët dhe me probleme të shumta të shëndetit mendor, fëmijët me aftësi ndryshe të qendrës lira në Berat i kanë duart e arta. Të gjithë së bashku ata kanë krijuar kartolina të veçanta për turistët e huaj dhe vizitorët vendas të kalas të qytetit, ku ata pozicionohen për t'i shitur ato. Siç edhe duket nga pamjet filmike, kartolinat janë të pikturuara nga jashtë nga vetë ata me ngjyra të shumta dhe brenda tyre ata kanë ngjitur foto të ndryshme të qytetit të Beratit dhe të qendrës ku ata jetojnë. Të pozicionuar në pikën kulmore të kalas të qytetit, tek Tabja, dy prej fëmijëve të kësaj qendre, Gili dhe Eni Prifti, të shoqëruar nga dy punonjës të qendrës, përpiqen të tërheqin vëmendjen e turistëve. Edhe pse nuk din të flasin mirë, me dy fjalet anglisht që kanë mësuar OK dhe Yes, ata u tregojnë turistëve punimet e tyre, të cilat mbajnë në duar për t'i shitur me 200 lek copën. Shumë të kënaqur nga kartolinat që kanë bërë, Gili dhe Eni Prifti përpiqen të tregojnë në kamera se i shesin këto kartolina për të siguruar lek dhe për të bërë pushime. Psikologja e qendrës Lira, Enisa Qalihu, pohon se ky është viti i 8 që ata vinë në kalanë e qytetit të Beratit për të promovuar punën që bëjnë këta fëmijë me aftësi të kufizuar në qendrën Lira. Ne jemi një qendër e cila ka filluar aktivitetin e saj në vitin 2007, prej 8 vitesh vinë në kala për promovimin e punës që bëjnë këta fëmijë me aftësi të kufizuar në qendrën tonë. Është qendër e cila strehon dhe akomodon 18 persona me aftësi ndryshe, të cilët punojnë dhe bëjnë veprimtari të ndryshme, punë kreative, të cilët dalin e promovojnë dhe i shesin në kala. Kartolina. Është i 8 vit që këta persona vinë të shoqëruar me stafin në qytet, në kala, duke pasur fatin që Berati vizitorët në shumë të huaj, puna e këtyre fëmijëve më saktë promovohet jo vetëm brenda qytetit, por dhe jashtë. Është një punë e përditshme që koha atyre të zihet në mënyrë produktive dhe të jenë produktiv për të ruajtur ato kapacitete që ata kanë dhe për të zhvilluar më tej. Këtu duat të falenderoj shumë dhe bashkinë në qytetit të Beratit ku ne kemi marrëdhënie të drejtë për të drejta me ta, të cilët mbështesin dhe ndihmojnë këta fëmijë. Të ardhurat që fëmijët mbledhin në kala, i shpenzojnë për aktivitete jashtë ambientit së qendrës, në periudhën e verës shkojnë në plazh, në periudhën e dimrit vizitojnë qytetet të ndryshme. Këto shërbime i mbulojnë me punën e tyre, ndërsa shërbimet e përgjithshme në qendër mbulohen nga bashkia e qytetit Beratit.